Mëftinia e Shkodrës ka organizuar në teatrin Migjeni për të katërtin vitrallazi aktivitetin Sofra e Kuranit që i paraprin nisjes së muajit të Ramazanit. Ishte mëftiu i Shkodrës Imam Muhammed Sytari që hapi këtë aktivitet, duke u ndalur tek rëndësia e Kuranit për çdo besimtar musliman gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Unë juftoj me zemër që në prag të këtij muaji të mundshëm dhe gjatë ditëve të tij të rikthehemi Kuranit, sepse jemi njerëzit më afatlum të botës. Kurani është i fundit i shpallëve hynore dhe vula e fjalës së Allahut dhe ka garancinë hynore që ne e kemi zbrit Kur'anin dhe ne do ta mbrojmë atë. Prandaj, lumsi ummeti islam, e lumsi secili prej nesh me këtë libër të mallnushëm të cilin e kemi në dorë sikurse e mbante pejgamberi alayhi sallatu wasallam dhe gjithë sahabët pas tij dhe mbar ummeti nga ajo ditë dhe deri në ditën e gjykimit. Vlera Kuranit në ullëzimin e jetës e njëriut ishte një tjetër referim që umbajt për pranishmit nga drejtori të tjerës islame në komunitetin musliman të Shqipëris Elvis Naci. Gjithë këtë muaj Ramazani për kachëm që po vjen, që ne shpresojmë shumë që këtë Ramazan të jetë shkak dhe se be për ne për shkumë gjenet. Ne mendojmë dhe besojmë thellësisht që Ramazani e begaton njëriu në jetë në kësaj bote, po mbi gjithë ai të bënë që të hysh në gjenet nga dera e rejanit. Zoti thotë Kuran, shehru Ramazan e ledhi unzi dhe fihi në Kuran. Muaj i Ramazanit e mori famën sepse në atë muaj çfarë ka ndodhur? Në atë muaj zbriti Kurani famdart. Jo ai Kuran që shpesh herë ne e mbajmë në bufen tonë dhe jo ai Kuran që shumë njerëz e mbajnë në makinë dhe nuk e kanë lexuar asnjëherë. Një moment i veçantë i kësaj mbrëmje ishte këndimi e ezanit nga këndues të afirmuar nga Danimarka, Gjermania dhe Maqedonia.